thot më afërsitshëm se gjenta kur fol për shejkit ose për diçka që është arsye impulsive dhe na më njëherë e kemi lidh që me festimin kanë qenë bashkëpunime më të mira. Po na kemi pas kongën shejkit që ka një kongë verore që ka ecë mirë, është pëlqyer për një periudhë kohore, edhe jo vetëm në këtë pjesën, ka ecë edhe në kuptimin edhe filloi edhe me u për shkak rrjeteve sociale me undëzu dhe jashtë. Unë mendoj që bashkëpunimet me Lyrical Sun, me festimin, janë të shumta, ka kongë që nështë ta janë një audiencë vogël e ka pëlqyer dhe ka ngu, po ka kongë që kanë dëgju i madhi vogël, po tham në atë ko, edhe besoj që me festimi kanë qenë bashkëpunimet më të mira, po dhe këto bashkëpunimet e fundit tash me Teutën, sështë që nuk dëgjam, që rasti me Gjente, nështë ta me përmenë shkurt, na kemi pas një kongën shejkit që ka një kongë verore që ka ecë mirë, është pëlqyer për një periudhë kohore, edhe jo vetëm në këtë pjesën, ka ecë edhe në kuptimin edhe filloi edhe me u për shkak rrjeteve sociale me u ndëzu dhe jashtë dhe etj. Më u edhe sa der pas here shohim shumë që vonë të mos të internacionalizu, po për të më thonë që një kongë aty ka ndaj dikun 3-4 vite në studio dhe nuk është është dalë, se është kongë që është prodhu shumë aherët para se kohës që është dalë, e që i bjenë, dhe risoj ka alë momenti që mu përshtatë një bashkëpuntor i sakt për kongën dhe për temën që është. Edhe ku ka, thëtë ma përshtatëshëm se gjenta kur folë për shejkit ose për diçka që është arsye impulsive dhe na me njerë e kemi lidh atë idenë me gjentën dhe në atë kohë, gjenta ka në tërhekun, ja propozum erdhe bashkëpunimi dhe edhe pas sukses. Rezultati po, bashkë. Ke muhabet? E përmendë edhe Gjentën, e përmendë edhe Teutën, po. Përmendë edhe Lyrical Sun. Po. Tash, muhabetet profesionale nuk është që shumë po mbjen me qenë aktiv që me u taku. Ko pas kohë kemi raste kur kemi kontaktet vogla në kuptimin ma personal. A ka ndë një parim, apo vlerë që të shdojsh me shkel të ndin personal, për shkak mu përshtat me estradën? Na i tipari jyti, na ish vlerë, na i parim jyti që këton, është parim jyti se shkel, se ndron, po du të mu përshtat. A mendon që, në fakt, është e domosdoshme mu përshtat me njerëzit të përndryshe nuk mundesh me funksionu, po a ke shkel diçka ndo një parem të ndin që s'kështë dasht asë njerë, po të është dasht me shkel për shkak të estradës? Po. Po thëmë po, për shkak se në disa raste jo estradës në shtatë direkt me personin X, se i fësillon nëse me, për në shtatë me trendin asoj qka është prodhu në atë ko, po për shkak se ka momente kër artisti prodhën për ato që dënë me ju pasqyru njëzve, edhe ka momente kër artisti prodhën ato që ka duhet me ju pëlqy njëzve. Që kjo është aja dyta që ko pas kohë në disa elemente do është me shkel parimet. Okej.